Një informacioni ardhur në pamfleti nga Ministria Ekonomi Financave na ka bërë me dije se sekretaria e përgjithshme autoritetit të konkurencës Diana Dervishi po interesohet për fatin e pallatit 9 kate të liçenit that që ju sekuestrua trafikantit Lul Morina. Gjërsa zyrtarisht si institucionet e tyre, ajo nuk ka lidhje me ndërtimet paleje, logikisht është qëndrim privat me qëllim ndërhyrje të paligjshme për të shpëtuar këtë pallat të ndërtuar paleje. Ajo është takuar fillimisht me shefin juridik të pronave të sekuestruara në Ministrinë e Financave, Besart Buzi, i cili është edhe djali antares së konkurencës, Adriana Berberi dhe bashkëshorti ministres së rinisë së fëmijëve Bora Muzhaqi. Pas takimit me të, Diana Dervishi ka kontaktuar me ministren Delina Ibrahimaj dhe të dyve u ka kërkuar bllokimin e procedurave të sekuestros së pallatit 9 kate të trafikantit Lul Morina e mos kalimin të Antikomtar Ibanesave apo të ndonjë ministri tjetër për zyra. Ajo ua ka kërkuar këtë nder duke u thënë se me kryeministrin Rama do bisedonte bashkëshorti i saj Besnik Dervishi, që është krye komisioneri të dhënave personale, por duket absurd ky interesim. Mbasi trafikanti Morina është i lidhur vetëm i shethua me kryeministrin Rama dhe nuk ka nevojë për ndërhyrje shumë poshtë nivelit të miqësisë me sultanin. Ka prova se Diana Dervishi është kaq e alarmuar dhe interesuar për të çliruar nga sekuestro pallatin 9 kate pa leje ndërtimi. Mbasi ajo dhe burri i saj Besnik Dervishi, ish deputeti i PS-s dhe ish ministër i territor turizmit, janë investitore, kanë përqindje pronësie në këtë pallat pa leje. Po çfarë i ka lidhur dhe po i mban lidhur në miqësi e pazare me trafikantin Lul Morina? Mes ti e Besnik Dervishit, 2 muaj pas emërimit prefekti Vlorës, ka një histori toke 8300 metër katror në dhërmi mes resortit të ndërtuar mbi atë tokë e firmës Drimaves Drim, ku janë përfshirë edhe dy vëllezrit indian, mashtrues e pastrues miliardash të pista me ndërtime në Tiranë e Vlorë. Më 27 nëntor 2018, Besnik Dervishi për të fshehur gjurmët e lidhjes me trafikantin Lul Morina, i shiti pjesën 50% aksione të kompanisë, ortakut Jorgji Ruçi, me çmim 3.7 milion lek, ndërsa 2 javë më pas, më 90 dhjetor 2018, krejt firma Drimaves Drim dhe 8300 metrë katror tok e resorti i filluar së ndërtuari në dhërmi me këtë emër, ju shit Lul Morinës me vlerë 200.000 euro. Besnik Dervishi nuk i mohoi akuzat për bashkëpronësi dhe ortakëri me trafikantin Lul Morina. Madje shërbimet e antikrimit kanë raportuar se në pronësi të besnike Diana Dervishit në Himar është edhe një restorant hotel tip Kapanoni 60 metër gjatësi e 18 metër gjerësi. Ky është ndërtuar pa leje te resort Drimaves Drim i Lul Morinës, duke u propaganduar sikur është e kthit forti për dy qëllime: të mos dalë emri i çiftit besnike Diana Dervishi dhe të mos pengojë ndërtimi pa leje nga që Lul Morina është mik i kryeministrit Rama. Interesimi i Diana Dervishit për çlirimin e pallatit 9 kate të sekuestruar më 8 shtator tregon se jo vetëm ka lidhje me këtë trafikant, por ka edhe ortakëri në biznese ndërtimi e konkretisht në pallatin 9 kate pa leje të liçeni i that Tiranë. Nuk dihet nëse ky pallat do hiqet nga sekuestro, por din faktin se deri tani pallati nuk është regjistruar në listën e pasurive të sekuestruara në Ministrinë e Financave pa çka se ndaj Lul Morinës, Prokuroria e Tiranës ka filluar procedimin penal për ndërtim pa leje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.